Deputeti i Partisë Socialiste Agron Çela ishte sot në strukturën e posaçme antikorrupsion ku qëndroi aty për rreth 1 orë dhe sipas burimeve është marrë në pyetje në lidhje me hetimet që po kryen për çështjen Çez Dia. Deputeti Çela paraqitet për herë të dytë në prokurorinë e posaçme pasi edhe dje ishte pranë kësaj prokurorie, por marrja e tij në pyetje si person që ka dieni për këtë marrëveshje u shty edhe për këtë të martë. Vetë deputeti Çela në dalje nga struktura e posaçme mohoi që të jetë thirrur për këtë çështje duke deklaruar se ishte për punët e tij, ndërsa mohoi se kishte lidhje apo njohje me Kastriot Ismailaj. I arratisur 4 herë nga burgjet me disa dënime të rënda dhe identitetet të rreme, i akuzuar për vrasje, rrëmbimin me urdhër nga burgu dhe trafik ndërkombëtar droge, Gramoz Rexhepi, 43 vjeç, është lajmi kryesor i kronikës. Jul Kasapi na tregon në detaje çdo gjë mbi të. Jul, faleminderit që jeni. Faleminderit. Kush është Gramoz Rexhepi dhe pse ka kaq shumë interes për këtë person? Atëherë, i akuzuar që në vitin 1998 për vrasjen e dy efektivëve të policisë, Gramoz Rexhepi cilësohet si mbreti i arratisjeve, por në të vërtetë tashmë mund cilësohet fare mirë dhe si mbreti i arratisjeve gjyqësore. Rikujtojmë pas arratisjeve në Shqipëri nga komisariati i policisë së Durrësit, nga Italia, pasi prej u hekurat e Burgut, nga Belgjika dhe tashmë arrin që jo të arratiset nga burgu i Ekuadorit, por që dal nga dera i këtij burgu nëpërmjet disa makinacioneve gjyqësore, të cilat i bërin vitin 2021 pikërisht në kohën kur ne kemi qenë në Ekuador së bashku me kolegun e ndrit mëftari për të bërë ciklin e serive lumi i kokainës. Në atë kohën e patëm mundësi të flisni me Gramoz Rexhepin, patëm mundësi që të komunikoni me të dhe synimi i tij kryesor ka qenë që të vinte në Shqipëri. Ndoshta është pak paradoksale për të thënë se synimi i tij është për të mbritur në Shqipëri, por me sa duket arrestimin në Turqi, pasi rikujtojmë edhe një herë se një personazh i tillë, i cili ka një bagazh, një background kaq të madh kriminal, fare mirë mund të ishte sot dhe në Dubai. Por arrestimin në Turqi ndoshta është ajo fjali ose ajo bisedë që ne kemi bërë që jo nëse do të vinë në Shqipëri, por unë do të vinë në Shqipëri, ndoshta për të përballur me akuzat, pasi gjykata kushtetuese riktheu për gjykim çështjen e tij në gjykatën e lartë, pasi u dënua burgim përjetshëm, më pas mori 25 vite, tashmë çështja mund të rigjykohet në gjykatën e lartë dhe këtu Rexhepi ka një shans. Kjo edhe pasi bashkëpunëtorët e tjerë kanë fituar pafajsinë. Ndryshe është në Itali ku ka një dënim prej 13 vitesh, nëse nuk gaboj, dhe këto janë dy shtetet të cilat konkurrojnë. Shqipëria, por dhe Italia, faktikisht ka qenë prokuroria italiane e cila e ka kërkuar gjithmonë për dënimin atje të trafikut, për mbylljen e procesit të trafikut të lëndëve narkotike, por edhe Shqipëria megjithatë do të shohim në fund pas arrestimit në Turqi se ku do të vendos gjykata dhe se ku do të ekstradohet. Po si nisi ky person, si u bë kaq i kërkuar, kaq i shkathët për të larguar nga komisariatet të tij dhe pastaj edhe nga gjykata? Me një diplom juridikun në kohën kur u arrestua në Shqipëri, prej më shumë se 10 vitesh, rezulton se Gramoz Rexhepa jetonte në Ekuador. Në atë kohë hyrja për në Ekuador për gjithë shtetasit shqiptar ka qenë pa vizë, tashmë është rikthyer regjimi vizave me Shqipërinë dhe në vitin 2014 Gramoz Rexhepa së bashku me një shtetas kosovar të identifikuar si Remzi Azemi u arrestuan si dy furnizuesit kryesor të 272 kg kokainë në një operacion të quajtur në atë kohë Ballkani dhe po ta shihni, Gramoz Rexhepi ka dy emra tjerë, njëri prej tyre është emër grek Ioannis Dionysopoulos dhe emri tjetër Lulzim Murataj, por nga ana tjetër ka pasur dhe një emër tjetër. Ne faktikisht disponojmë dhe vendimet gjykatave ku tregohet emri tjetër. Rexhepa i Pelivan është baba i ti, por që në të vërtet këtë identitet e mbante një shtetas ekuadoriani, cili është arrestuar në vitin 2014. Si që mund të shihni, Gramoz Rexhepi ka pasur emrin Lulzim Murataj,
Dritan Rexhepi ose Edmir Kraja. Me identitet pak i njohur se sa të tjerë. Ky nuk është fare i njohur në të vërtetë, po faktikisht janë vendimet e gjykatës, të cilat tregojnë dhe morinë e identiteteve që ka përdorur. Prej vitit 2014 deri në vitin 2021, Rexhepi ka lëvizur në disa burgje të Ekuadorit, njëri prej tyre ka qenë Latacunga dhe së fundmi nga viti 2000, ky është burgu i Latacungës ku Rexhepi ka qëndruar dhe prej vitit 2019 deri në vitin 2021 ai ka qenë në një nga burgjet MNZ të Ekuadorit, siç është burgu i Guayaquilit, jo për shkak të sigurisë së tij, por për shkak të ngjarjeve kriminale që ndodhin në atë burg. Sigurisht gjithë shtetasit e huaj, siç është Gramoz Rexhepi, mbaheshin në sektor të ndryshëm, por kjo nuk e ka ndalur që ai të krijonte lidhjet dhe me persona të tjerë. Dhe kryesisht të burgosurit e tjerë janë krerë bandash kriminale të cilët operojnë në Ekuador. Dhe në kohën që ne ishim, në vitin 2021, Gramoz Rexhepi priste lirinë me kusht pasi kishte përfunduar një tretën e dënimit. Dënimi i përfundonte në vitin 2027, por në vitin 2021 ai arriti që të siguronte këtë liri me kusht. Po si e ka siguruar në të vërtetë lirinë me kusht Gramoz Rexhepi? Ai u diagnostikua me një smundje, nuk e dim nëse është e vërtet apo jo, po bëhet fjalë për smundjen lupus, dhe në përmjet disa raporteve shëndetësore të cilat i paraqiste tek një gjyqtar Fernando Poma, i cili quhet atje, është akuzuar dhe për lirimin me të njëjtën skemë dhe të disa krerëve të tjerë të bandave, Rexhepi arriti dilte nga burgu. Do duhej të paraqitet. Si arriti dilte? Kjo është shumë interesante. Ideja është se ai pra dorëzoi këto raporte mjekësore, të cilat i garantonin në të vërtetë nga 20, 45 deri në 60 ditë regjim shtrati. Dhe më pas nëpërmjet një avokati publik, jo avokat privat, avokat personal. Avokati publik i dorëzonte këto raporte. Pra ai rinovonte çdo 60 ditë apo 40 ditë? Çdo 15 ditë ishte detyrimi për t'u paraqitur në atë që ne njohim si shërbimi i provës, por atje është qendra e riintegrimit social. Avokati publik dorëzonte këto raporte tek gjyqtari, gjyqtari i validitonte, pra gjyqtari i bënte të vlefshme dhe më pas të gjitha këto shërbenin që Rexhepi mos të paraqitej në qendrën e riintegrimit social. Të gjitha këto raporte, faktikisht ka edhe një listë gjatë të këtyre raporteve të cilat janë konsideruar si jo të vlefshme, pasi vetëm në disa prej tyre Rexhepi ka qenë veti pranishëm për të nënshkruar, pasi presupozohet që të japë pra kjo është lista me datat apo jo nënshkrimet, pra nuk ka shumë nënshkrimet çdo 2 javë nëse shohim datat respektive dhe të gjitha më pas nënshkrimet. Nënshkrimet nuk janë bërë nga vetë Rexhepi, por janë bërë nga avokati publik i cili i ka dorëzuar këto në njësinë e riintegrimit social. Dhe në këtë mënyrë Rexhepi nuk u paraqit asnjëherë që prej vitit 2021 dhe që prej atij viti me sa duket ka dalë jashtë territorit të Ekuadorit për të përfunduar ndoshta në Turqi. Në Turqi ai u arrestua me një pasaportë kolumbiane, me sa duket ka pasur lidhjet e tij edhe në Kolumbi, por tashmë do të shohim se si do të jetë vendimi i kësaj gjykate, vendimi i gjykatës turke lidhur me ekstradimin e tij. Faktikisht është mjaft interesante se si Rexhepi u përmend në një rast dhe nga kandidati për president Vila Vincencio, i cili u vra në gusht të këtij viti, dhe u përmend se si korrupsioni gjyqësor ekziston në Ekuador. Bëjmë paralelizma dhe me historinë shqiptare. Ky është një nga raportet ku tregohet lulzim jemi këtu. Ky është një nga raportet ku tregohet se Rexhepi është justifikuar, pra mos prezenca e tij është justifikuar nga gjykata. Megjithatë, do të presim nga bashkëbisedimi që unë personalisht kam pasur me të synimit i tij, e them edhe një herë, ka qenë për të mbritur në Shqipëri. Këto janë disa nga firmat që ai ka hedhur
në këto raporte, synimi i tij ka qenë që të mbrinë Shqipëri dhe të përballet me drejtsinë shqiptare, megjithatë do të shohim. A mund ta mendojmë se qëllimi i tij është që me aftësitë juridike që ka fal edhe arsimimit të tij të mund të shmanget edhe drejtësisë shqiptare më lehtësisht se ajo italiane që gjithashtu e pret dhe është në garë për të? Me sa duket jo më kot mbreti i arratisjeve tashmë i shtohet dhe mbreti i arratisjeve gjyqësore. Pasi ka arritur ta bëjë diçka të tillë në Ekuador, sigurisht që sistemi gjyqësor aty është vulnerabël, por rikujtojmë edhe një herë se edhe në Shqipëri sistemi gjyqësor nuk vjen nga një histori e hekur, vjen nga një histori vulnerabiliteti, ndaj dhe me sa duket Recepaj do të provojë fatin e tij me drejtsinë shqiptare, por do të shohim se cili do të jetë vendimi i gjykatës turke, nëse do të ekstradohet në Shqipëri apo në Itali. Uroj mos kemi të bëjmë me një Arsen Lupen në rastin e shqiptarëve këtë herë. Jul Kasapi, faleminderit që ishe me ne.